Televizja është në vijën bregdetare të Shëngjinit, duhet të marrë shparasysh rrezikun që lekanoset nga qente ndacak. Në të gjithë gjatësinë e bregdetit konstaton qente braktisur, të cilët janë kthyer në shëndetësim për qytetarët dhe vizitorët. Nuk kanë munguar rastet kur ata kanë rënë prej sulmeve nga këto kafsh, të cilët shëtisin në çdo orar të ditës përgjatë bregdetit. Në këto kushte, qytetarët kryesisht të aposinuar pas vrapimit i kanë kufizuar lëvizjet në bregdet nga friga qenve, të cilët janë prezent përgjatë gjithë brezit të rrerës, nga qendra Shëngjinit deri në Kune. Problematika vjen prej kohësh, ndërsa Bashkia Lezhë nuk ka marrë asnjë mas për largimin apo sterilizimin e këtyre kafshëve që po rrezikojnë çdo ditë jetën e qytetarëve, por edhe vizitorëve në këtë zonë turistike, të cilës nuk i mungojnë frekuentuesit edhe gjatë stinës së dimrit.